Dhe vetë deklaratat e Zotit Basha, në atë kohë, nëse mbanin mend, fillimisht ai tha që këto ishin para të mbledhura nga komuniteti shqiptar, nga diaspora shqiptare në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe me që s'kishte mundësi të kanalizoheshin në rrugë zyrtare, u dhanë Nik Muzinit. Më pas ai tha që kjo nuk është një çështje që i takon Partisë Demokratike, kjo është një çështje midis lobuesit Muzinit dhe kompanisë Benati e cila ka bërë pagesat, ata duhet ta zgjidhin se si kanë raportuar faturat me njëri tjetrin. Kështu që mendoj që më tepër është çështje si tu ashtë rrugë, jo fort lishme për të kaluar para, se sa depërtim i po themi, financave ruse në partitë caktuara politike shqiptare. Mund të ketë individ, mund të ketë media, mund të ketë grupime të caktuara, mund të ketë qeliza, po themi kështu pro-ruse që mund të kenë në i financim okult, por nuk besoj që parti politike shqiptare të ketë lidhje të tila me Kremlinin zyrtar. Sigurisht nuk preashtohet mundësia në Bosnjë, në Malzi, si që thotë Departamenti i Shtetit. Po ishin disa njësër vëndesh në fakt. Në Serbi, etjere, etjere, por në Shqipërinë këto e quajtë... Dhe kjo është përdorur për luftë politike dhe për dalë ke pyetja që...